Nëse zemra jote është rënduar nga gabimet dhe mendon se nuk ka kthim prapa, dije se Allahu është më i mëshirshëm se sa mendon ti. Ai e di çdo lot që ke derdhur në heshtje dhe çdo rrahje zemre që dridhet nga frika e Tij. Pendesë e sinqertë është një fillim i ri, një shans për të ecur përpara i pastër, si një fletë e bardhë ku ti mund të shkruash veprat më të bukura të jetës tënde. Shfrytëzo këtë dhuratë të Allahut dhe mos e lër veten peng të së kaluarës, sepse më e rëndësishme është se ku po shkon, jo ku ke qenë.